Para një viti, Sasho Mjalkov ishte njeriu më i kërkuar në vend. Policia nuk mund ta gjente askund kur prokuroria kishte lëshuar kërkesë për paraburgim. Askush nuk mbante përgjegjësi për zhdukjen e Mjalkov, fiks disa ditë para se të shpalli akt vendimi për lëndën Target Fortesa. Edhe pse për Mjalkovin ishte lëshuar fletarest kombëtar e ndërkombëtar, megjithatë, ai u paraqit në prokurori para se policia ta gjente. Gospodin Mjalkov, dobar din, po më gjithë njeste? Da, tuk asum. Da, të kështë ovde vë Skopje, bëfte vë bëkstu iri? Ne. Kjela Makedonija ve barashe, policija... Razbër futo, i za to mi je na vistina žal. Jebe, doađam, odkako doznav, da se javam vë obenitelstvoto. Včera bëf, na žalost, na vistina bolen, so preko 40 temperatura, i koga utrovo doznav za ova što se slučiva, eve, rešiv da dojdam i Pas paraqitjes së Mjalkov, kryeministri në largim Zoran Zaev u patë lavdëruar se i shefi DSK-s nuk kishte ngati ambathte, pasi ai personalisht e ka koordinuar gjithë aksionin për kapjen e Mjalkov. Su akcija të koordinira fjasi, možem da objavam, deka Sasho Mjalkov nemaše drugi izbor i dostori ona, što mu beše neizbežna opcija. Se prijevi vo obvinitelstvoto za organiziran kriminal i so toa je obezbeden njegoviot pritvor. Për kundër gjykatës së apelit që vendosi për lirimin e Mjalkovit, qëndrimi i prokurorisë ishte të mos pranohet garancia ofruar. Obvinitelstvo të davaše negativni predlozi zato što proceni deka nema uvid vo imotnata sostojba na obvinetiot. Второ, imotot koji što se nudi za garancija se sostoji vo nedvižni predmeti, кои се нудат по исклучок, инако гаранцијата по правило се полага во готови пари, од една страна. Од друга страна, понудениот имот нема доволен квалитет за да може брзо да се впаричи. E përveç Mjalkovit, edhe biznismeni Orce Kamçev është liruar nga paraburgimi, me garancinë e njëjtë prej pothuajse 11 milion eurove, e cila përbëhet nga prona dhe para në dorë. Nga gjykata shtojnë se Kamçevit i është caktuar masa e kujdesit përkatësisht të paraqitet në gjykatë, një herë në javë dhe të mos largohet nga shkupi.